Është një ditë e lumtur sot. Për shtetin shqiptar dhe veçanërisht për Ministrinë e Brendshme dhe Policinë e Shtetit, duke njohur eksperiencën e vyer me misionet e drejtanishme të Pamekas dhe duke nisur Pameka 4 si një mision me mjaft vlera për Policinë e Shtetit shqiptar në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Unë besoj që edhe dje ishte një ditë e lumtur për Policinë Shqiptare dhe Ministrinë e Brendshme dhe për Shtetin Shqiptar, sepse nga dje ne nënshkruam marrëveshjen strategjike dhe operacionale me Europol si një instrument mjaft i fuqishëm bashkëpunimi ndërmjet policive të vendeve anëtare dhe policisë shtetit shqiptar në shkëmbimin e informacionit dhe operacioneve të përbashkëta dhe sigurisht për rezultate shumë më të konsoliduar dhe të qëndrueshme në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Unë besoj që në këto dy muaj e disa ditë të qeverisë kemi qenë në gjendje të tregojmë shenja të qarta të vullnetit ton për të bërë gjithçka në kuadrë të luftës kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Kjo duke ecur mbi bindjen që përpara se të jetë një përmbushje e kritereve në rrugën e Shqipërisë drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian, siç e tha dhe ambasadori Sekuj, është mbi të gjitha një përmbushje aspiratës qytetarëve shqiptar për të qenë të lirë nga frika, të lirë nga dhuna, të lirë nga kërcënimi konstant i krimit, qoftë ky krimi organizuar apo qoftë edhe krimi rrugës. Dhe çelësi i suksesit në këtë proces është pikërisht ky rikonceptimi i këtyre instrumentave si instrumenta që bashkojnë vlerat të cilat ndajmë bashkarisht si vlera që ndërtojnë një urë të konsoliduar komunikimin ndërmjet Shqipërisë dhe vlerave të familjes europiane. Misioni Pameka ka qenë në vazhdimsinë e vet një ndihmë mjaft e vyer për policinë shqiptare dhe për shtetin shqiptar. Jo pse mjaft e vyer ka qenë edhe asistenca financiare dhe forcimi i kapaciteteve, por sepse ka mbajtur policinë e shtetit gjithmonë në trysnin për të krijuar dhe për të ngjitur në nivelin e standardeve më të larta të punës saj për qytetarët. Unë e pranoj me shumë gëzim që ne sot kemi trashëguar në policinë e shtetit çdo arritje nga cila do qeveri e më parëshme. Siç jam i bindur dhe duhet të ndaj me ju që kemi të rëzhguar gjithashtu dhe sfidat pa numërta që në presim për para. Dhe sfidat që kemi për para janë gjithmonë shumë më shumë se sa arritjet që kemi pas krave. Duhet të ndaj me ju disa shifrat cilat vinë nga një studim që ne kemi bërë dhe jemi akoma në përfundim lidhur me policinë e shtetit. Janë sfidat cilat pa tjetër edhe me ndimën e partnerve të ndërkomtarë, por edhe me qasjen e re të Ministrisë së Brëndshme dhe të Policisë Shtetit lidhur me këto probleme, unë besoj do marrin një drejtimin e duhur. Por vetëm duke kaluar shpejt në përshifra, për të ndaluar në transferimet në detyrë të punonjësve të Policisë Shtetit, mjafton të them që nga viti 2010, në vitin 2011, 2012 dhe janar shtator 2013, janë transferuar nga detyra 8.866 punonjës policie, që janë 90% e policisë shtetit. Kjo dëmton që ndryshmërin në detyrë, standartet e përmbushjes detyrës me cilësi në shërbim të qytetarëve, përsa kohë lëvizja e vazhdueshme në transferim
me transferim në detyrë punojës të policisë shtetit, pengon familiarizimin ose thellimin në punën përkatëse. Dhe për të ardhur të qëndrimin detyrë, shifrat flasin mjaft qartë, vetëm nga janari deri në shtator të vitit 2013, 12% e punonjësve të policisë shtetit ka ndënjur më pak se një muaj në detyrën e tyre. 20% e punonjësve të policisë shtetit më pak se 2 muaj, 26.6% më pak se 3 muaj. Me gjithsen për logaritjet tona para prake, duhen dikute ndërmjet 15 dhe 20 ditë për të marrë detyrën dhe për të familiarizuar me praktikën dhe procedurën dhe protokollin e detyrës, shifrat flasin qartë që për shkak të transferimeve të vazhdueshme, ka qenë thuajse pamundur për gati 50% policisë shtetit, nga janari dhe në shtator, të familiarizohet si duhet me detyrën dhe të marri për sipër barrën e përgjegjësisë për ballë qytetarëve. Nuk dua t'ju jap shifrat lidhur me lirimet ose përjashtimet nga policia e shtetit, por mjafton t'u them që gjendja në shtator 2013, duke llogaritur nga pikpamja financiare e lëvizjeve, në shtator 2013, policia e shtetit paguam për një post pune 1.6 punonjës. Arsimi i punonjësve të policisë shtetit mbetet një sfidë madhore. Në radh parë për t'u përgjigjur përmbushjes dhe standardeve detyrës. Në radh dytë për t'u përgjigjur zhvillimit dinamik të shoqërisë dhe lidhur me arsimin. Dhe sot na mbetet shumë për të bërë në kuadër të forcimit kapaciteteve të punonjësve të policisë shtetit. Për sa kohë, më pak se 30% e punonjësve të policisë shtetit ka arsimin e lartë. Ndërkohë që mesatarja e notave të aplikantëve në Akademinë e Policisë së Shtetit nuk është fare e kënaqshme. Për sa i përket pagave, pra trajtimit financiar të punonjësve të Policisë së Shtetit, mbetet akoma dhe më shumë për të bërë. Mjafton t'ju them që nëse në vitin 2003 paga një punonjësi policie në raport me pagat e tjera ishte qëndronte në raportin 1:1.8, sot që flasim është 1:1.18. Ndërkohë që punonjësit civil në policinë e shtetit, si raport, nëse në vitin 2003 kanë pasur 1:1.65, sot e kanë 1:1. Gjithashtu rritja mesatare e pagave ka qenë në raport të shdrejtë me ndalesat në pagë, ku koeficienti rritjes reale të pagave ka ardhur në rënë nga 23% në vitin 2003 në -4% në vitin 2013, ndërkohë që koeficienti ndalesave në pagë për punonjësit e policisë shtetit për pozicionin e punës. Për shembull, dhe kjo është reflektuar dhe në një raport partnerëve tanë ndërkombëtar. Nëse në një institucion zbatimit të ligjit ndodh që paga e një punonjësi të patrullës përgjithshme të policisë shtetit është më e ulët se sa e një punonjësi të shërbimeve mbështetëse në institucionet e tjera publike, po them. Ndërkohë që paga e një drejtorit përgjithshëm në administratën publike, që shpesh mund ndodhi që të ketë edhe 5 deri në 7 vartës, është e njëjtë ose më e lartë me pagën e majës piramidës së policisë shtetit, që është drejtori përgjithshëm i policisë shtetit, që ka nën administrim mbi 9900 punonjës. Pra, për të mos u zgjatur, punonjësi i policisë shtetit në Republikën e Shqipërisë kanë absolut pagën më të ulët, është i nënpaguar se të gjithë punonjësit e policisë shtetit në të gjitha vendet e rajonit, përfshirë këtu dhe Kosovën. I thash këto shifra të shpejta për ta bërë me dije edhe për publikun, po edhe për partnerët tanë, se sfidat që kemi përballë dhe përpara janë
kritike, por të ka përcyeshme pas një dyshim. Në qoftë se në vitin 1991, kishim një punonjës policie për 200 banorë, sot në vitin 2013 kemi një punonjës policie për 424 banorë. Pra 55% më pak është mbulimi i territorit dhe shtetasve. Dhe me gjitha të unë besoj që në policia shtetit ka rritur të dëshmoj që me mbështetjen e partnerëve mund t'i bëj ball standardeve që kërkohen në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Dhe unë jam shumë i bindur që asistenca e Pameka 4 do jetë themelore dhe thelpsore në reformimin e qëndrushëm të policisë shtetit, por dhe në rritjen e performancës punonjësve të policisë shtetit. Sigurisht gjërat e mëdha nuk ndrojnë brenda pak ditëve dhe nuk ndrojnë brenda një kohe të shkurtër, por sigurisht ne duke pasur pasurinë e trashëgimisë së asistencës partnerëve të ndërkombëtar në policinë e shtetit. Por edhe gjithçka vjen përpara, përfshirë këtu edhe Pameka 4, unë kam shumë besim që do arrim të bëjmë atë që kemi premtuar shqiptarëve, që është rilindja e policisë shtetit dhe rivendosja e rendit publik në maksimumin e vetë brënda 300 ditëve. Ju falimderit edhe njerë për gjithçka. Pas një dyshim, së bashku me domosdoshmërinë për të koordinuar aksionin ton me prokurorinë e përgjithshme, me shërbimin informativ dhe marrëveshja përkatë se ka filluar të prodhoj produktet e para konkrete, unë kam shumë besim që do kthejmë qetësinë dhe rendin publik në vendin ton. Faleminderit.